Qeveria serbe e sheme shqetësim blerjen e dronëve ushtarak nga Kosova në Turqi. Ministri i Mbrojtjes Milos Vučević deklaron se armatimi i Kosovës është në shkelje të rezolutës së Këshillit të Sigurisë së Kombeve të Bashkuara. Të dielën e kaluar, kryeministri i Kosovës Albin Kurti njoftoi se qeveria e tij ka bler dron Bayraktar të B2 nga Turqia. Këto pajisje ushtarake cilësohen si më moderne dhe po përdoren gjerësisht në luftën në Ukrainë. Ministri serb i Mbrojtjes ka deklaruar se ushtria do të marrë masat e duhura për t'u përgjigjur sipas tij kësaj sfide të re. Ai tha për media se ushtria po harton një draft reagim i cili përfshin stërvitje për sulmet me dron dhe marrjen e pajisjeve që mund të përdoren për rrezikun. Ne po e shohim me kujdes atë që po ndodh në oborrin tonë dhe që mund t'i vër flakën gjithë rajonit. Armët e Prishtinës nuk krahasohen me potencialin ushtarak të Serbisë, por duket se ata kanë një strategji për të zhvilluar potencialin e armatimit. Sipas kreut të mbrojtjes serbe, ushtria e Kosovës veç dronëve po merr armatime të rënda si murtaja dhe eksploziv të fuqishëm. Gjithashtu ai pretendon se ushtria e Kosovës po trajnohet me armatimet më moderne në disa prej vendeve anëtare të NATO-s.